Atere, atere, atere. Dëgjoni këtu. Më dëgjoni? Ngrihuni dhe pastroni një herë. Po, po. Dhe në efektin e kuatro kiteve të shohim se sa pastrotor jeni. Kis, kis, kis. Të bëjmë nga ato pastrime që dalën për 30 sekonda. Meri, meri, një që që ka në kuatro. Atere, tashmë nga kodrat e Tiranës do shkojmë në Turqinë e largët dhe të afër në të jetën kohë. Do shkojmë me pushime në Antalya, në një super hotel. Antalya? Po. Dakord? Okay. Dini që të hyni të gjithë me radhë. Egi që ndronë në skenë. Po këtë? Atere, Egi, jemi në një hotel në Turqi, ultra all inclusive, shumë i bukur. Jemi tek pjesa e mencës të restoranti. Dakor, ti je i pari që ke ardhur. Të lutëm ndërtojmë pak mencën. Okej. Hajde. Nxiton, nxitoj, nxiton, nxiton. Ndërtoje, ndërtoje tamam si në Turqi, aty është banketi ku serviren gjërat. O Turo, s'ka më eksitojnë se se kaqë. Okej, e bëm gati. Atere, Egi, ti je i pari që ke ardhur dhe je një francez. Po, më në vjen. Po. Egi, ti je një turist fjal pak. Genti dhe Lisa, keni shkuar me pushime në një resort në Turqi. Genti, ti je super i ndjeshëm. Genti, mos të kiqë, mos të kiqë. Zemër, a e pe qa rubinetash, qa perëndimi, qa rëre, qa plajji. Ua, ishin gjitha të shkëllgjyra, ishin gjitha më... Sa të bardha, sa të bardha borë. Ua, sa bukur, ne jetojmë kotë, ne jemi vën kotë për dy sytë valit. Genti, nuk e ardhur në Paris më Genti, në Turqia. Jo, shtirë, i pe qa qafët, ishin të bardhi, kishin palosu këshu ke jastiku. Fantastike, unë s'kisha fanë e... Vetëm po malu në qesh. Të lutë, a ka mundë si të bësh burë? Do ham diqka shpirë se thava. O zotë, gjeni, gjeni vetëm duke ngrënë, lërë nam, ka dhe të huaj tu. A shpirë, a shpirë, a shpirë. Nuk jam qitë shqiptarë. Nuk jam qitë shqiptarë, është shkëta, është shkëta, është burim karëm dhe pjerë. A shpirë. Po që apë, no genti. Urdo. Ja më shpirë. O, uja, pa. Hajde, shpirë, se vëtiqa për të ngrënë. Futemi? Shht! Bonjour, bonjour. Oh, hello, ha! Që ka francez! Po që mi thu hello, më që mi thu hello? Bonsoir. Avec, avec. Qu'est-ce que vous achetez? Ici tu je n'existe pas. Dis-moi pourquoi j'existerai. Kam i pytje, ku shkosh e në kurs frëngjizet, qa boshe, se s'pas e mësua si fjallë? Po tani... Mosë pëj pa edukatë në fliqa. Nuk jemi nga Shqipëria, jo? Excuse me. Oui, oui, oui. Where are you from? Genti, mosë jep ma petko. Juli, ti e një turist që zdo të tërgosh prej ardhjen të ndë. Majnjë. Majnjë. Mos e hap gojën, se ti e di se që nëzjerë goja jote. Qa ke më i gru? Mos e hap gojën, fare, mos e hap gojën, fare. Fare, mos e hap gojën. Êshtë një mrekulli të huaj këtej, të huaj ndërë tip se jesh shqiptarë, të se kuptojë. Ti, po kjo më, po më falë. Po kjo më. Shhtë, është i huaj, i takon. Po përni? Bënzhu. Po zotni, o. Shhtë, por rrimë more ti. Po që të futë barama? Pa, hello, excuse my boor, because he's not very well. Where are you from? From to here, to here. To. Genti, po genti, për që të ka ty a ishë të të thotë të vërtetën? Skuzojeni, my husband, because he's... Where are you from? To where from, jam from. From tour. Ah, jeni from... From your... here. S'po më kuptohen, s'po... Ku... From...
kam, no. Po të ta pyes nga është, por nuk ka. Ah, nga from Italia. Desperi, jo, jo mata per italianët. Mata. Ej, Gattuso. Maldini. Zinedine Zidane. No, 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 Inter, Inter. Ah, oh, zoti, mos e pjatë italianët. Oh, se t'kam unë t'y burë. Skuzami, perke tu, perke tu plajji Turqia? Që po duhet ty, ma. Kuando Italia, mare, vetë. Ah, parlare italiano ti, eh? Si, si, parlare. Që e italiani morë, bëgjë. Tu, atje, Italia. O, bo, bo, molto shtrejt. Ka lek njërë, e të të huaj nuk ka lek. Për kokë të vjerës, tha shtrejt, foli shqip. Po qarë, skuza, mjo marito kujton se ti je shqiptar. Shtrejt është fjallur një universale. Po, si, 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 no, lek shumë. He, tha shumë, tha shumë, tha shumë, mëllan. Prendere në kolo, lek. Janë ca fjallë, gjendit që janë universale. Shtrejt, shumë, lek, badjava, baklava, kadaif, specat mushme. O shpirti, ka shenjën e vaksinës këtu, vetëm ne kemi. O shqiptarë, është kokëra shqiptarit. Skuzami, zotri, po ti shqiptarë qeke? Kokëra. Ti më qënë të e? Tupi, burit të ka ardhur për drek, pa të të gjë. Mos për tisni, mëre, se ka të huaj, mëre. Gjusir! Ja. Se së vjen turp, së vjen. Vjen këtu pa më thënë mua. Më mirë pas ke bërë. Ha? Me mua? Me ty. Unë jam burri aksaj, do të thënë burri, burri aksaj. Jo, jo, e ka me ato, a i është burri, ma i. Më kjo. Ha, ma i gru, e shet, unë të marrë gjithmonë me vete, kjo e galon grunë atje. Jo, më këtë, jo, fakisia që të marrë unë gjithmonë me vete të tjë. Jo, Timor, jo, ky. Sa përbu më të leshu ala mod dëshenu. Ha? Frances. Jo, wife, wife. Më fal pak, shoqe. Pse erdhe tu pamë thënë mua? Opa. No, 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 I am not here, no, no, no. A, ma foli gru, se kërë kërë shqiptarë, foli gru. No, burri, burri kaput. Si burri kaput, ma burri kaput. Mirë, shiko, nuk në intereson, shuk. Tesha me ta bo surprizë të hongër të mordë, jesë në qmenë, mo. Dili pak te se ka rrë. Pana lepra, se s'ka. Po, le se ka ma që shtam gjithë, duha ka qonë. Gjutëm shumë duka qonë. Keni këshu shqiptarë. E, avek, po, ka qonë fimarë, iku, avek. Ermal, shfrytëzo në maksimum faktin që çdo gjë është ultra all inclusive. Vila di qona la fal, la falsa. Oh. Hey. Oh, qu'est-ce que tu jacques? Qu'est-ce que tu jacques? Avec la participation. Prego. Oh. Jo, hë? Ultra inclusive, ultra! Pagu lekët tunë, kokë kërën, kokë kërën! Bimë më të qënë të imë, bimë më të qënë të imë, bimë më të qënë të imë! Bimë më vasë edhe ne kërën pagu lekët tunë! Shqiptarë të imë! Shqiptarë në me! Shqiptarë më vasë, po pëse në hyllë e parahë më burë! Ku më pagu lekët, kokë kërën, kokë kërën! Asë më të qënë të imë! Ultra, ultra inclusive, ultra! Ju që jeni këshu? Unë jam Shkodron. Trafika, u përthe që a jeni këshu? Inkluziv, apo, ultra inkluziv. Shkodron për ti thash gjitha, që halë këtë. Ah, okej. Të shqipira të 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 nuk klëbjës që këtu, jam ultra inkluziv. Atere, banketi hapet tani, mund të ushjeni. Geti, mos shty, Geti, mos shty. Një sekund, avec la participation de l'orchestre de Lyon. Qu'est-ce que tu as fait? Na lënë aty copa kaçofër ti se na iku truni. Le mazhmash, le mazhmash. Mos boni, mos bëri kështu më burr. Hajde më pa thuj. Mos boni kështu na frishë me francezën më burr. Mirë thot. Të bëj fusën i shumë mbrapsht tash. Shiko. E mori më. Shiko. Shtë mori, mori. Ha më burr, merr më burr. Po, po, e mori, e mori, e mori, e mori. No, no. Na dakte. Merre atë, atë merre, atë merre! Merre të martë mortja, merre! Oh, per favor!
O, për favor, leç, pazi brav! Si do ham! Jo për favor, më pa thot, o, ga mor! Kjesë këtë dëshakëshe? Dhe, pa pa, zhu m'apel Bubazhen, me i qik! Qo? A ma mbush pak mua se jam në pritje të ëmbël. Pa, bashkë, o, mbaj rado, mbaj rado. O, francezo, o, francezo! Na, u di karqof, mo, o, francezo. E, po tani, francezët janë fin, kur shumë fin, pa, shofin. Shumë delikat, nuk... Nuk sjedhin ashtu. Francë, o, Nikolas, pju preshtë, pju preshtë. O, zhënë pa. Zhënë pa, ne. Ha, pa, e pi pasë, vdikë. Zhënë pa. Skruzë mua. Ui. Vdekë sot. Dekësht sot, të raf damlaja, do të fusin një dru, do me thënë. Në kupton? Ui, ui. Sa bevu për të reshua la mota vetë le pjetë. Qa thot? Aha! I ke hyp marit për pjetë, thot. Ma, ma. Shtyje, o shqiptarë, o shokëm. Figurën e shqiptarit, të? Fikë si ku t'ishim shqiptarë. Merci.